So, mirdita të gjithëve, mirë se erdhët në lansimin virtual të Public Pulse Analysis, e që është një mënyrë e re e lansimit të një produkteve. Join the center. Okay, I did. Thanks. All right. Colleagues, if you could all mute yourselves, please. We just heard the private conversation there. Thank you. So thank you very much, everybody, for joining us on this virtual launch of the Public Pulse Analysis. This is a completely different way of how we are doing things. So let me start with technical information. We have translation today, so interpretation rather. So please, you can go to the actual little icon there. You have English, for English, obviously. If you need translation into Albanian, you click on the German flag. And if you need translation into Serbian language, please click on the French icon there, the flag. Të nderuar pjesëmarrës, vetëm edhe një informatë teknike. Kemi edhe përkthim në kuadër të lansimit të sotëm, do thotë për gjuhën angleze e keni në ikonën e interpretation gjuhën angleze. Për gjuhën shqipe ju lutem e zgjidhni flamurin, pjesën gjermane, German që shkruan, ndërsa për përkthim në gjuhën serbe e keni flamurin e Francës në French. Okay, so I will be switching back and forth between Albanian and English, so hopefully that's okay also for the interpreters. If I'm speaking too fast, please let me know so I can actually slow down, because I don't necessarily hear you when you translate. So I would like to start with Ms. Maria Suoco, UNDP resident representative, who will say a few opening remarks. And I'm very glad to also introduce to you Joshua Mike, who is representing USAID, and actually his exact title. Joshua, I'm sorry, I just need to check this. You are the Director of Economic Growth Office, right? So, all right. What is different with this launch? Usually when we launch these products, we have a technical launch where we present the findings and then we have a bit of a question and answer session. But we thought that for this particular analysis, for this particular report, it would be best if we actually go a little bit more in depth into the issues. In terms of the labor market in Kosovo, the inability of youth to get sort of adequate employment, let me put it that way. The increased brain drain that we're seeing in recent years obviously does affect the economic environment in Kosovo. So what we wanted to explore through this report is what is the connectedness? Is there an interconnectedness between the education system and also the labor market? And how much are these ones affecting one another? Which one is the source? Because we tend to see this sort of catch-22 as well. So this is exactly what we will be talking today. And with us, as you will see later on in the with the panel, we have hopefully Minister of Education will join us, but we also have a range of experts, both national and international, who will provide their points of views towards this report. So without further ado, I would like to invite Maria to start with her address. Thank you. Thank you, Marta. Ladies and gentlemen, please let me allow you to welcome you to this exciting launch of the Public Pulse Analysis, which looks into the correlation between Kosovo labor market and out-migration. And as mentioned by Marta, this is the first of a kind, a virtual launch on the Public Pulse Analysis. So we're very excited to have you all with us. Hundreds of years of international development experience prove that human capital remains front and center of the Sustainable Development Challenge. Without access to qualified, experienced, and motivated human capital, development cannot happen. Without coordination between the government, education system,
and marketplace, the best of the best will vote with their feet by taking up jobs in markets with better conditions, increasingly abroad. Deprived of talent, economies cannot generate the escape velocity necessary to attain national development goals and to transform the lives of its people. High levels of unemployment, partly resulting from a mismatch between available skills and experience with those demanded by the economy, continues to plague Kosovo's development. Moreover, the inability of the economy to generate sufficient opportunity and for the educational system to develop a labor force to drive innovation is a 2-decade-old problem that can only be overcome by a fundamental shift in the way talent is made, encouraged, motivated, retained, and promoted. If the pull factors are not in place, talent will emigrate, as it has. By some estimates, between 40,000 and 100,000 Kosovars have emigrated since 2014 alone. And now we have 800,000 Kosovars living in the diaspora, with Germany, Switzerland, the US, and the Nordic countries mainly being the main beneficiaries. The immigration trend for both skilled and non-skilled people from Kosovo is worrying. The overall challenging political situation combined with delays in implementing critical structural reforms that encourage the expansion of enterprise and private capital are contributing factors as to why talent moves abroad. Moreover, in addition to the skills mismatch and lack of domestic opportunities for graduating talent, data shows that an increasing number of women are inactive in the labor market. 78.9% of women are inactive, largely as a result of regressive gender stereotypes that see women as homemakers and not as economic participants. This report focuses on the opportunities that exist for the Kosovo workforce, especially the young. The report highlights that though there are 18 to 20,000 young people entering the job market every year, only 12,000 find a job, and the other 40% either remain unemployed or they emigrate to markets that are able to absorb the market demand. Clearly, and with EU accession as a goal, unless something is done to reinvigorate the market, the current brain drain may be irreversible. In this context, UNDP focuses on leaving no one behind, and as a result, we have been tackling the challenges of youth unemployment and other inequalities. For example, in 2018, we published a report on youth which analyzed the perceptions, attitudes, and the expectations of the youth in Kosovo regarding their satisfaction with the overall situation in Kosovo: migration, education, employment, inter-ethnic relations, and perspectives about the future. Currently, UNDP, together with other UN agencies in Kosovo, through supporting the UN Secretary General's Peace Building Fund, or PBF, is working towards fostering vertical cohesion and stimulating confidence in public service delivery, specifically targeting the unprivileged youth in Kosovo. As of 2019, UNDP with PBF project alone have trained and employed 154 youth, while with UNV, we have deployed 48 UN community volunteers. And of these, 70% were women, to employment offices and community-based organizations to improve outreach and assisting in the delivery of public services.
and support trust-building initiatives. While there are many factors that contribute to elevated unemployment levels, the poor quality of the education system, lack of coordination between economic actors responsible for workforce development and employment, as well as economy that so far lacks the necessary dynamism and entrepreneurial spirit to become a business destination of choice stands out. So what needs to be done? Given that Kosovo's economic growth model is basically from the Yugoslavia period, economic reforms will need to be far wider than just upgrading the quality of education. In fact, the high level of emigration is already a testament to the fact that surplus labor is already meeting the demand of more advanced economies. As the report highlights and recommends that there needs to be upgrading of the quality and relevance of education, expanding access to it, while also targeting any critical skills gaps in the existing and future economy. For this to happen, public policy dialogue over education provision must be strengthened, including coordination between education establishments and market players. At the same time, investments that encourage homegrown entrepreneurs will be vital so that successful micro and small firms reinvest, becoming the mega employers of the future. Further, improved labor market policies will also be required, as well as tax and non-tax incentives that encourage risk-taking and investment. For the female workforce, access to childcare will be important. And in order to remove spatial and ethnic disparities, the Roma, Ashkali, and Egyptian populations must be made central to the inclusive growth future. The socioeconomic impact of COVID-19 has held back many of these reforms, but as we look to building back better and bouncing forward, this discussion here today can form a small but potentially catalytic role in overcoming challenges and embracing emerging opportunities. For this to happen, our informational systems will need to be upgraded so that institutions and job seekers can take their seat in the market of the future. Thank you, and I look very much forward to the discussion that will follow. Thank you, Maria. We as UNDP, not only do we conduct this type of research, but as the saying goes, we also put the money where our mouth is, because we also work on the active labor market measures for over 15 years now, close to 20 almost, and we try to support Kosovo's system in addressing the needs of the unemployed, whether they are young or they are middle-aged, or regardless of their sort of gender or ethnicity or other elements. So we will be most likely touching on that one a little bit later. So Joshua, over to you. What do you think? I mean, obviously you saw the report. So what are your thoughts on the findings? Perhaps we didn't invent the hot water, but I think this is one of the reports where it's for the first time, as it were, we're putting things in writing rather than just discussing from hearsay, as it were. Yeah. Okay, can everybody hear me? Great. Okay. Good afternoon, everyone. Thank you all for joining. Again, my name is Joshua Mike. I'm the Director of the Office of Economic Growth for USAID in Kosovo. I'm actually in the United States right now, teleworking, which is an accelerated trend, I must say, that COVID has brought upon the world. And I think there's some genuine opportunities for Kosovo's education sector and workforce development to really capitalize on this kind of dense ICT technology that we're fortunate to have in Kosovo. I really want to thank everybody for their participation in this
public pulse analysis. I think this is the 9th or 10th one we've done with our UNDP colleagues. So thank you to Marta and Maria and all of your organizations and participation in helping address this really critical issue and one of tremendous importance to Kosovo's long-term economic competitiveness and viability. As you guys know, the high levels of unemployment in Kosovo and lack of effective education system have long been an issue and have created this major market disconnect. These issues have led to Kosovo citizens, youth choosing to migrate to other parts of Europe and the West, looking for more prosperous economic opportunities. I think the overarching goal of this edition of the Public Pulse is to really explore the correlation between labor market immigration. And so in this regard, the study does explore the challenges related to the labor market and aims in particular to provide useful information for policymakers, for which will be incredibly important for this new government and these particular ministries that we're working with under this sector to address and to prioritize. In this public pulse analysis, I think the skills and the work experience were viewed by companies as the two most important factors. So skills or lack of skills and work experience. And the most challenging aspect, in my opinion, was the ability to hire new staff. And that's a combination, of course, of lack of skills, but also perhaps some of the labor policy issues, which are dealt with quite robustly in this report. I think all of the difficulties the companies have found, the most difficult being to find the employees with the needed skills. And when they don't get that, they lose their competitive edge. I know a number of companies in my short time in Kosovo that could actually export more, but they don't have the required labor skill to do that. One such company, in fact, was a German IT company, which we worked with under the Empower Private Sector activity over the last 5 years. And they said, we want to come to Kosovo, but we need 200 IT specialists tomorrow that know these particular skills, and we just didn't have them, so they weren't able to set up an office. I think this report presents the state of being today that many companies reported having, and this difficulty to find the right candidates to fill the position, because there's, by and large, no vocational programs to prepare people for these particular profiles. I think this indicates an immediate need to focus more broadly on workforce development efforts and essentially harmonize the education system with the demands of the labor market. I think that has to be an entire revamp of what I call the ecosystem, right? The collaboration between academia, the private sector, and government. And if those relationships in the competitive subsectors of the economy that we know to be true are not there and strong, meaning what does the private sector need? How can they contribute to curriculum development in academia? And how can public policy and investment in education drive those reforms so that at the end we're producing a competitive cohort of young people who are ready to meet the market demands, then we're going to perpetually see ourselves in a state of non-competitiveness. I think that the lack of education opportunities isn't the only thing that contributes to the skills gap. Migration, in which is interlinked, is also having a huge impact. And while the reasons for migration are not always to secure a job, businesses can certainly play an important role in retaining those valuable skills in the country. And that's why a strong private sector has to play a vital role in creating prospects for this new generation to build their careers in Kosovo and not have to go abroad to look for better opportunities. I think we all know that a vibrant and competitive private sector is paramount for securing Kosovo's long-term economic growth. However, one of the biggest challenges that still remains is the high level of unemployment. And so to encourage job growth,
we have to encourage the growth of small and medium enterprises. And I'm pleased to see so much effort on behalf of the donor community, but also this new government to channel some of the post-COVID economic relief efforts into supporting the capitalization and capacity building of small and medium enterprises so they can bounce back from this economic downturn. In order to do this, I think we cannot ignore the mismatch of skills, as I said before, but it's encouraging that this topic is of more critical concern for policymakers. And I would love to see us as a donor community and as an academic and private sector ecosystem combine our efforts to sort of strengthen how we approach this from a multidisciplinary standpoint. At USAID, our workforce development initiatives are currently working to promote career skills. One activity called Asset works in 16 municipalities in Kosovo. We work closely with organizations to provide STEM career opportunity skills training and really incentivize their love for math and science technologies. We work with Cactus Education, where we've trained over 500 young people in software development that creates greater employability skills for the growing ICT sector. So I think going forward, USAID is going to advance public-private dialogue and strengthen this ecosystem of higher education to continue developing the skills for Kosovo's youth to meet these market demands. And our 5-year new strategy for Kosovo was just approved, really focuses heavily on this. So I want to thank UNDP for its extraordinary technical leadership and partnering with us over the years for Public Pulse. And I want to thank all of the over 200 companies that have participated in the survey and collecting data. And thank you to the ministry representatives, whoever may be here on the line. Your role as policymakers and technical leaders for moving the solutions into implementation is going to be so critical in the short term. And so I hope this valuable information in this report really helps serve to inform all of our work. So thank you so much. I'll stop there. Thank you. Thank you, Joshua. You actually, hopefully we will have the minister, and he perhaps can enlighten us a little bit more on sort of the government's vision in terms of the educational policies, how they plan to address the labor market, especially from the current point of view of COVID and how disruptive it has been for all sectors of life. But we also have Berat Rukici with us, the president of Kosovo Chamber of Commerce, and perhaps he can also tell us a little bit about the SMEs and the environment in which they operate generally, and what are some of the challenges from their point of view. So in order for the rest of participants to actually understand exactly what we are talking about, I would like to invite Arben Cirezi. He is our Public Pulse Project Manager, to provide us with an overview or to list basically the key findings from the report. Arben? Thank you very much, Marta. I will now share the screen with you of the key findings from the report. Okay, so with generous support from USAID, the UNDP Public Pulse has organized a study on correlation between labor market in Kosovo and out-migration. The study was conducted during March and April 2020. First, I will speak briefly about methodology. There was a desk research on topics of employment and immigration in Kosovo, which gives background information on challenges related to unemployment, the labor market,
as well as missing skills in the country. There was also a targeted representative opinion survey with 201 businesses in Kosovo. This opinion survey aims to explore how businesses in Kosovo conduct themselves, which challenges they face in terms of finding skilled workers, as well as the impact of immigration of workers in Kosovo on them. There were also 17 open-ended, semi-structured interviews with representatives of different institutions and organizations. They were conducted to further deepen the analysis of issues relevant to the study. The data collection activities for the business survey took place between 12 March 2020 and 2nd April 2020, while the semi-structured interviews were conducted within the period of 6 April 2020 to 28 April 2020. I must say that due to COVID-19 pandemic, only 58 of the business interviews were conducted face-to-face, whereas the rest were conducted via the phone or via computer-assisted telephone interviewing. Out of 201 businesses, 91 micro businesses employing 1 to 9 employees were conducted, 66 interviews with small businesses employing 10 to 49 employees, and 44 medium and large businesses were interviewed employing 50 plus more employees. I'm going to talk a little bit about work contracts and benefit payments. 2 in 3 companies used written work contracts for all employees, or 66% of them. However, the majority of these companies who use written contracts were located in the region of Pristina, 83%, while only about half of businesses out of Pristina or in the other regions reported that they use written contracts for their employees. The time limitation of contracts is usually 12 months or less. While only 7% of companies interviewed declared that their company offers private health insurance for its employees. As far as pension contributions are concerned, the majority of companies paid pensions contributions for all its employees at 5% of their gross wage at the Kosovo Pension Saving Fund, 81%. The agricultural sector stood out in this regard, with 27% of those companies declaring that their company does not pay pension contributions. As far as job advertising methods are concerned, 44% of all companies interviewed stated that their main channel of disseminating information about vacant job positions is through word of mouth and friends, so they do not publish their vacancies. And 39% make use of social media as their main channel to advertise vacant job positions. This means that majority of companies do not use Kosovo Employment Agency to advertise their job openings. As far as hiring of qualified staff is concerned, companies found it moderately difficult to hire competent or qualified staff. Nearly 2 in 3 have settled for hiring less qualified employees, or 63%, or assigned additional duties to the current staff, 19% of them. Top 3 reasons for this is lack of relevant work experience. The second is lack of relevant skills. And the third is lack of motivation or the right attitude for work. As far as the skill gaps and impact is concerned, the main skills that are lacking in the Kosovo workforce are foreign language skills, analytical skills, and technical skills. 20% of companies saw the impact of skills gap in the loss of quality in service, and 18% saw difficulties in meeting customer service objectives. As far as the labor training and development within companies is concerned, only few companies offer training for their staff, which means that only 23% offered training in workplace ethics and technical skills development. Slightly fewer offered training related to workplace safety, 21%, customer and client communication, 20%, leadership and management development, as well as training related to product and service development, or 19%. Those companies which offer training most commonly did so through internal peer-to-peer training, or 72%.
Only 14% and 13% respectively offered on-the-job training or contracted experts to conduct the training. Around 40%, a high 40% of companies declare that training is not relevant to the needs of their businesses. As far as the immigration and labor market in Kosovo is concerned, 49% of all surveyed companies have been confronted with immigration of their employees in the past 3 years, which is quite a high number. 41% stated that their companies did not try to convince the employees to stay when wanting to immigrate to another country by offering, for example, increased benefits. Nearly 1/3 of the businesses have hired new staff to level the consequences of employee immigration, or 27% of them. However, only 6% have offered better working conditions for new applicants. It should be noted here that the finding says that 83% of employees which left Kosovo immigrated to Germany. As far as the immigration and labor market in Kosovo is concerned, the severity of effects arising from employee immigration does not seem high among the surveyed companies. When presented with a list of potential issues caused by labor immigration, most were rated as minor effects. The lack of severe effects might be explained due to the majority of employees of the surveyed companies who have immigrated having only obtained secondary education, or 75% of immigrants, and worked within technical positions, 52% of them, and might be easier to replace than highly qualified staff, for example, university educated staff. Interviews with organizational and institutional stakeholders reveal that immigration is perceived as having the biggest impact when it comes to professional and skilled workers. This especially relates to positions such as doctors, medical doctors, nurses, experienced welders, and engineers. The health sector is perceived as being impacted the most by immigration. The overall difficult political situation, the poor education system, the lack of coordination of actors responsible for the workforce and employment in the country were also mentioned as contributing factors why many people in Kosovo have lost hope in a future in Kosovo and rather opt for immigration, according to various stakeholders interviewed within these studies. We have also formulated several recommendations of these studies. The first one being that increased usage of formal channels to advertise vacant job positions by businesses and improved communication and cooperation between the Employment Agency of Kosovo, vocational schools, and businesses is very much necessary in order to improve effective recruitment of staff in Kosovo. There is a need to increase investments in training and talent development, the implementation of formal work contracts, and offering comprehensive benefit packages for employees by businesses. There is a need for monitoring efforts and discussion rounds regarding the implementation of the National Strategy of Kosovo for the prevention and combating of informal economy, money laundering, terrorist financing, and financial crimes, 2019-2023, which covers all measures through which the government intends to prevent all forms of informal economy. The Employment Agency of Kosovo and vocational schools should improve the dissemination of information about their services. Vocational schools should also monitor the demands of skills and profiles more effectively in order to offer relevant educational services and training. There is also a need for development of professional standards for all job profiles within different industries and sectors that should be developed and continuously updated in order to meet the demand of a fast-changing labor market and to foster the creation of labor force with relevant profiles. Kosovo institutions need to develop effective strategies to identify how Kosovo can better benefit from the positive aspects of immigration. So there are also positive effects of immigration. For example, increased efforts should be made to research and enhance circular migration as well as diminishing of illegal immigration. This is as far as the key findings are concerned. Marta, back over to you. Thank you very much.
Thank you, Arben. There are some really fascinating findings from the report. As I said, it's not that we are discovering them for the first time, but this time the information actually is coming from the employers themselves directly. What I found very interesting is that again, it actually links with what Joshua said, this disconnectedness between the private sector with the public sector and the academia. And for example, the example for that one is that the companies do not use the employment office, or rather the employment agency and the employment offices at municipal level to advertise the vacancies that they have. Okay, so we are moving now to the second part of the launch, as it were, and I would just like to ask nëse e kemi ministrin, zotni Lika e mene? Apo dikend prej në ministri? No? Okay. Unfortunately, it seems that the minister wasn't able to join us, although we did have, we understand the situation is quite exceptional right now. And although it would have been really brilliant to have heard a little bit about the government's strategies and plans, I suggest that we just continue with our next panelist, and it's Artane Rizvanoli. Artane is a lecturer at Reinvest College. She's a researcher, a policy consultant, and her research interests include the labor market and public finance. So we actually gave the presentations very formal titles. So we asked Artane to talk a little bit about the labor market and the skills that are needed in the 21st century, and to see exactly sort of from her point of view, where does Kosovo stand on this issue. So Artane, mirë se erdhe, faleminderit, nëse do në Shqip, nëse do në Anglisht, sido që e ke ma lehtë. Okay, pas na me unmute. Faleminderit Marta për prezentimin, faleminderit edhe Arben për të gjeturat shumë interesante të këtij raporti, që mendoj që në mas të madhe nuk janë befasuese për këtë do që e njeh tregun e punës në Kosovë. Mirë po, megjithatë është gjithmonë mirë kur të dhënat vijnë prej terenit edhe prej hulumtimeve empirike, dhe atëherë me të vërtet mund të themi se çfarë është duke ndodhur dhe çfarë reagimi duhet kemi nga ana e politikbërjes. Në qoftë se keni preferencë rreth gjuhës në bazë të pjesëmarrësve, se ju i njehni më mirë pjesëmarrësit, prezantimin mund ta bëj shqip ose anglisht. Okay. Artana, më fal vetëm një sekond, se nuk jem tu i pam porositë si vinë. Amiri më njoftoi se kemi zonjën Dritë prej në ministri. Zonja Dritë, atëherë mbasi vetë se fillova me Artanën, e vazhdojmë me prezantimin e saj, edhe si ta përfundon ajo, pastaj kthehemi nga ju. Më fal se nuk e pash me kohë porosin për Amirit. So Artana, si të kesh dëshirë, në dash në shqip, në dash në anglisht? Okej. Atëherë po vazhdoj në gjuhën shqipe, me që besoj që shumica e pjesëmarrësve janë shqiptar. Çështja e mospërputhjeve të shkatësive është një çështje që është me rëndësi dhe gjithmonë po bëhet gjithmonë një më e rëndësishme në nivel global, gjithmonë posaçërisht duke i marrë parasysh avancimet teknologjike, po edhe automatizimin e shumë punëve ose aktiviteteve brenda profesioneve të ndryshme. Tradicionalisht na e mendojmë këtë automatizimin si një proces që po i shkatron, po i hub vendet e punës që janë në manufakturë, për shembull, të personave me shkatësi të ulta, punë repetitive që nuk janë kreative e tjetra, mirë po gjithnjë më shumë inteligjenca artificiale po bën që automatizimi të merr edhe punë që janë me shkatësi të larta, që kërkojnë shkatësi të larta. Hiç më larg se sot një muaj, Microsofti për shembull ka njoftuar se
i ka qitë prej punës 10 gazetar edhe redaktor të cilët kanë zgjedh artikuj të cilët do të tregohen, do të prezentohen në msn.com. Me thonë, kjo është vetëm një shembull që tregon se në një farë mënyre asnjëri nga ne nuk e kemi punën siç e kemi pas, edhe te secili prej nesh presim që teknologjia, avancimi i teknologjisë të ndikojnë në punën që e bëjmë. Nëse puna që e bëjmë nuk mund të zaventësohet komplet prej robotëve dhe kompjuterëve. Natyra e punës gjithashtu po ndryshon. Nuk ka më një vend punës për të njëjtën apo një profesion për të njëjtën. Tani fokusi është në grupin e shkatësive që ti i ke dhe qysh ato shkatësi mundesh me i transferu, me i përdor në profesione të ndryshme, në punë të ndryshme, ashtu siç kërkohet. Disa prej shkatësive të cilat përmenden çdo herë kur flasim për shkatësitë për një ekonomi moderne, janë zgjidhja e problemeve komplekse, të menduarit analitik apo kritik, kreativiteti, komunikimi e të tjera. Këto janë që vinë prej studimeve në vende tjera, mirë po gjithashtu kemi dëshmi që këto trende kanë ardhur edhe në Kosovë. Shumë studime, duke përfshi edhe disa të UNDP-s të para disa viteve më herët, tregojnë që këto trende janë prezente edhe në Kosovë. Kjo do të thotë që presioni në punëtorët, mirë po edhe në sistemin e edukimit dhe trajnimit, është i madh dhe gjithnjë po rritet e më shumë. Dhe nga ana tjetër do të thotë që edhe firmat nuk mund të jenë më vetëm, themi ashtu, klient pasiv të kapitalit human që dikush tjetër e ndërton. Ato duhet të kenë një rol aktiv në zhvillimin e kapitalit human të tyre dhe të krijojnë mundësi për një fuqi punëtore e cila kërkon që përveç ta kryejë një punë dhe të paguhet edhe të zhvillohet profesionalisht. Nëse flasim për Kosovën specifikisht, nuk janë sfidat nuk janë asgjë të reja që do t'i them. E kemi një sistem të edukimit dhe trajnimit që lë shumë për dëshiruar, them kështu. Këto janë për mu 2 studime që dëshmojnë këtë më së miri. E para është performanca e Kosovës në testet PISA, edhe posaçërisht në pjesët që kanë të bëjnë me aplikimin e diturisë dhe me zhvillimin e problemeve. Do të thonë, qëndrojmë si edhe krejt shumica e vendeve në tranzicion, që është ndërsa pjesë dhe e trashëgimisë së sistemit edukimit të mëhershëm. Fokusi më shumë është në memorizimin e diturisë, ndërsa qalojmë posaçërisht në aplikim dhe në zgjidhje të problemeve. E këto janë posaçërisht ato që i duhen një ekonomie moderne, siç e tham më lart. Kuptimi të gjatë të lexuarit, komunikimi i shkruar, kuptimi i teksteve, i udhëzimeve është tetë i rëndësishëm. Edhe nëse je operatori makinës në një fabrikë për përpunimin e mobileve, ti duhesh të jesh në gjendje që të lexosh udhëzime dhe të kuptosh udhëzimet për përdorimin e një makine. Për më tepër do duhet të dish me gjasë edhe një gjuhë të huaj, anglisht ose gjermanisht me gjasë, për t'i kuptuar këto. Një shifër tjetër që është alarmante dhe që gjithashtu tregon për nivelin e sistemit edukimit ton, është studimi i Bankës Botërore i para 2 viteve në mos gabofsha, që tregon se në qoftë se marrim parasysh kualitetin e shkollimit, cilësinë e shkollimit, atëherë një nxënës kosovar, i cili pritet që mesatarisht do t'i kryej 12.8 shkollëmsim, do të ketë shkatësitë e një nxënësi që i ka kryer 7.7 vite shkollë. Do me thonë, dikush që i ka kryer shkollën e mesme dhe pak më shumë mesatarisht, pritet mesatarisht me pas shkatësitë e dikujt që nuk e ka kryer as shkollën fillore komplet. Edhe ka kapacitetin, potencialin produktiv, e ka 56% të atij që kish mujt me pas, sikur të kishte pas një sistem të mirë të shëndetësisë dhe të arsimit. Këtu duhet thënë që fokusi në arsimin e lartë dhe edhe në arsimin edhe edukimin profesional në vetë, nuk mund të ndihmojnë shumë në qoftë se shkatësitë bazike mungojnë.
mundesh mi pas universitetet më të mira në botë, që ne si kemi, edhe shkollat edhe trajnimet më të mira në botë profesionale, që ne si kemi, por prap ato nuk mujnë me kompenzu për shkatësitë bazike në të kuptuar të lexuarit, në mendim kritik, në matematik e tjera, të cilat nuk i ofron sa duhet shkollimi fillor. Nga ana tjetër, përveç që kemi një sistem të arsimit që lë për dëshiruar, mundësit për me u zhvillu, për me mësu gjatë të jetës, janë shumë të kufizuara. Në që se flasim për trajnimin që ofrohet dhe që është i hapur për të gjithë nga qendrat e arsimit profesional, ajo është i kufizuar në në relativisht pak profesione. I mungon fleksibiliteti për me qenë responsive, për me qenë për m'ju përgjigj në mënyrë të shpejt kërkesës, edhe ofron shkatësi të cilat janë shumë bazike në ato profesionet dhe për të cilat shumica e firmave thojnë që nuk mjaftojnë për nivelin që ata ju duhet. Nga ana tjetër kemi kompani të cilat gjithmonë ankohen se nuk mund të gjejnë punëtor me shkatësitë të përvojën e duhur, siç ishte rasti edhe me prezantimin e Arbenit parës. Edhe kjo nuk është prapë asgjë e re, për rëndësinë e shkatësive edhe për problemet të cilat i hasin firmat, besoj që nuk ja vlen të flasun më shumë se të gjithë i dim. Mirë po nga ana tjetër çka po du me cek është që firmat kosovare ofrojnë shumë pak trajnim nëse e krahasojmë me vendet e Evropës qendrore edhe Azis, për shembull, një grup vendeve në tranzicion me cilat banka botërore zakonisht i bën krahasimet, e mos të flasim për vendet BE-s, për vendet të zhvilluara. Edhe kjo duhet të jetë një aspekt të cilin gjithashtu duhet marrë parasysh. Sa i përket mospërputhjes shkatësive në Kosovë, është një temë të diskutuar edhe besoj që askush nuk ka dilemë që ekzistojnë, në çfarë mase ekzistojnë dhe çfarë lloj janë ato mund të diskutojmë. Sigurisht që një pjesë e tyre është ajo që i thojnë mospërputhje horizontale, që do të thotë që nuk përputhen profesionet në të cilat shkollohen njerëzit kualifikohen dhe profesionet të cilat kërkohen. Mirë po gjithashtu në një masë sigurisht kemi edhe mbi qualification ose overskilling, edhe sigurisht edhe ca underqualification ose underskilling. Në çfarë mase ekzistojnë këto, thjesht na nuk kemi të dhëna me mujt me thonë, mirë po çka mujt me thonë definitivisht është që kemi mospërputhje shkatësive, edhe që ndërmësimet e para që mësohet në lëndë të ekonomiksit, të makroekonomisë, që studentat e vitit parë mujnë me tregu, është se nëse ki këtë mospërputhje shkatësive, dhe kjo e shkakton një pjesë të papunësisë që quhet papunësi strukturore. Mirë po, çka po du me thonë në përtej kësaj, është që jo që krejt ajo që ka duket papunësi strukturore, është papunësi strukturore në fakt. Eksperienca e Kosovës, mirë po edhe një studim i ri i Organizatës Botërore të Punës, tregon që kur firmat ofrojnë paga që nuk janë konkurruese në treg, kur kushtet e punës janë të këqija, kur firmat, po jo vetëm firmat, po edhe sektori publik praktikojnë praktikat rekrutimit që nuk janë adekuate. Të gjitha këto gjithashtu kontribuojnë në papunësi. Edhe ne kemi dëshmi që të gjitha këto probleme janë prezente në Kosovë. Një pjesë prej tyre veç u cekëm prej Arbenit më herët, një tjetër burim tjetër është studimi nga Reinvest i zhvilluar së voni me ndihmën e projektit GIZ-Yes, i cili i shfaq të gjitha këto probleme dhe analizon thellësi. Sigurisht është shumë interes për të gjithë ju që keni interes për këtë temë, për faktin që jeni këtu sot. Dhe përveç këtyre problemeve që i përmenda më lart, në Kosovë, në kontekstin e Kosovës e kemi edhe një sektor publik i cili është punëdhënës i madh, i cili ofron punë të sigurt, vendet punës të sigurta, një pagë mesatare më të lartë se sa sektori privat, kushtet punës më të mira, edhe
në mas të madhe jo rekrutim të bazuar në merit. Kjo veç i shton këto distortions, këto shtrembrime në tregun e punës, të cilat ne veç i kemi për arsye tjera që i tham. Edhe për faktin që nuk krijohen vende të mjaftueshme të punës, që nuk ka kërkesë të mjaftueshme në treg, kjo është diçka e ditur të cilën nuk ka nevojë me përmend tash. Për me mbaru diskutimin, edhe mos me zgjat shumë, shpresoj që se zgjata, edhe me mbaru në me një notë më pozitive. Kisha thonë që isha fokusu në atë që duhet bërë, në atë që na pret përpara, në atë që duhet bërë në të ardhmen, e që domosdo duhet të ketë parasysh edhe barazinë gjinore. U përmend edhe më herët prej Marias që edhe ne të gjithë e dim që sa i përket performancës tregun e punës, mundësive, ne kemi një pabarazit të tmerrshme gjinore. Sigurisht që këto nuk janë gjëra që do të ndryshojnë brenda ditës. Sigurisht që në afat të gjatë duhet të ketë ndryshime kulturore substanciale, të përfshi edhe barazin në punën që nuk paguhet në shtëpi, në kujdesin për shtëpi, kujdesin për fëmijë e tjera, edhe një zbutje të këtyre stereotipeve gjinore në për profesionet ndryshme, çka janë profesione të grave, çka janë profesione të burrave. Mirë, po megjithatë ka gjëra të cilat ne mund t'i bëjmë sot në mënyrë që këto gjërat ndrojnë në të ardhmen. Një prej gjërave që mund ta bëjmë është ndryshimi i ligjit të punës për të vendosur edhe lejen prindrore edhe për baballarët që nuk mund të transferohet te gratë. Ka iniciativa të shumta në mesin e OJQ-ve që e promovojnë këto dhe mendoj që kjo është një fillim i mirë. Sa i përket zhvillimit shkallësive, është cilësia e arsimit fillor, edhe qasja dhe cilësia në edukim në fëmijëri të hershme, që prej moshës 1 vjeçare, 2 vjeçare, të cilat nuk mund të zaventohen me asgjë tjetër, siç e përmenda edhe më herët. Edhe për mua këto janë 3 gjërat e para që duhet më bëj. Arsimi parafillor edhe arsimi fillor. Do të thonë këto dyjat i zojnë 3 vendet e para. Pastaj mund të flasim për gjërat të tjera që mund të bëjmë, gjithashtu gjithnjë duke marrë parasysh edhe perspektivën gjinore. IT-a edhe STEM, shkencat STEM në përgjithësi, tradicionalisht e dim që merren si profesionet të meshkujve. Ne duhet të bëjmë më shumë edhe mund të bëjmë më shumë që këto perceptime të ndryshojnë. Posaçërisht duke marrë parasysh se një pjesë e mirë e vendeve të punës në të ardhmen dhe që do të paguhen më mirë dhe që do të jenë më sigurta relativisht, do të jenë në këto shkenca. Ka disa mënyra të cilat edhe janë provuar në Kosovë, disa prej tyre janë ekspozimi i hershëm ndaj këtyre shkencave i vajzave, ose bursat studimore e tjera. Që sistemi i edukimit edhe i trajnimit duhet me qenë në përputhje me kërkesat e tregut, besoj që nuk është kur gjë e re me thonë. Mirë, po ajo çka po du me thonë është që duhet me qenë edhe, duhet me marrë parasysh edhe nevojat e grave. Nëse flasim për shembull që në aktualisht në gjendjen që jemi, nëse gratë bëjnë më shumë punë në shtëpi dhe kjo nuk mund të ndryshohet menjëherë, atëherë a duhet mendojmë ne që trajnimet që i ofrojmë, masat aktive të tregut punës e tjera, ti ofrojmë edhe në mënyrë fleksibile apo me orar të pjesshëm, në mënyrë që më shumë gratë mund të marrin pjesë. Mirë, po gjithashtu duhet të jemi të vetëdijshëm edhe për mbrenda kushteve që i kemi, të kemi parasysh edhe sa po ofrojmë trajnimet të cilat i zhvillojnë shkallësitë për profesionet e grave, të them ashtu, kushtimisht. Momentalisht nëse i shohim listën e profileve që i Artana, më duhet të ndërpres për shkak të kohës. So, 30 sekonda për ta përmbledhur. Momentalisht vetëm 6 prej 29 profileve të ofruara në QAP janë atë që konsiderohen tradicionalisht të përshtatshme për femra. Dhe nëse flasim për kujdes të fëmijëve, nuk kemi kurfar licencimi, rregullimi apo kualifikimi
përveç Fakultetit të Edukimit, por nuk po hyn andej. Gjithashtu duhet kemi një gjë tjetër që mund të bëjmë është me përmirësu implementimin e kontratave të punës dhe jo vetëm, që i mëson kompanive me trajnu më shumë dhe në mënyrë më të përgjithshme me i përmirësu kushtet e punës, të cilat posaçërisht kanë ndikim negativ te gratë, të cilat duke i marrë parasysh obligimet e tyre në shtëpi, janë më pak në gjendje apo dëshirojnë të punojnë në sektorin privat aktualisht, dhe këto do të ishin disa mënyra për me parandalu emigrimin edhe ikjen e trurit prej Kosovës. Faleminderit. Artana, faleminderit shumë për një prezantim gjithëpërfshirës, për aq sa na lejon koha. Ke ngritë disa çështje të cilat për shembull flas në aspektin profesional, po ndoshta edhe personal, që më duken jashtëzakonisht rëndësishme, për shembull artificial intelligence edhe automatizimi, edhe si ndikon edhe në grupin e profesioneve të cilat konsiderohen si me aftësi të larta profesionale. Do thotë nuk është vetëm manual labor ose low skilled, po edhe highly skilled labor force. Diçka tjetër që më la përshtypje ishte kjo që shpjegove si overskilling edhe underskilling. Në një farë forme ndoshta edhe ma vërtetove një jo teori, për një mendim timin, për shembull, sepse për shkak se tregu i punës në Kosovë është i tillë si është, do thotë njerëzit nuk munden të kyçen në treg të punës mbas diplomimit, po ka pas e nevojë të shkojnë edhe në magjistraturë, pas e ndoshta edhe në doktoraturë, si mënyrë për të krijuar që thuhet ajo një farë lloj competitive advantage ndaj pjesëmarrësve të tjerë në tregun e punës. Okej. Në fund të kemi disa pyetje, ndoshta mundemi të diskutojmë për disa çështje që i ngrite gjatë prezantimit. So, faleminderit shumë, edhe tash kalojmë ke zonja Drita Kadriu, që është eksperte e arsimit, edhe që sot e përfaqëson Ministrinë e Arsimit. Zonja Drit? Përshëndetje. Përshëndetje. Shpresoj që po ndëgjohemi. Po, lirisht vazhdoni. Faleminderit shumë për ftesën dhe i përshëndes të gjithë pjesëmarrësit. Është kënaqësi me qenë në një panel, në një grup të tillë ku diskutohen çështje shumë jetike për Kosovën. Po diskutohet shumë në të gjitha qarqet e shoqërisë për tregun e punës dhe arsimin, dhe në këtë kontekst unë dëshiroj të jap vështrimin tim si eksperte në fushën e arsimit, por edhe njohëse për brenda zhvillimeve që janë në Ministrinë e Arsimit. Sa herë që na shkon mendja te punësimi edhe lidhja e arsimit, shkollimit me punësim, duhet shtrohet një pyetje që besoj fundamentale se cili është tregu i punës në Kosovë. Nëse analizojmë raporte të ndryshme nga institucione ndryshme, edhe pse ne si qeveri nuk kemi raportet tona që të jemi të krahasueshme me të institucioneve tjera, por mbështetemi në informacione që i bëjnë, hulumtime që i bëjnë institucione tjera, shohim se dikun 65% të tregut të punës është shërbime. Ndërsa pjesa tjetër, 35, le të themi 25 deri në 30%, është treg që ofron prodhim dhe kërkon shkatësi të njerëzve që punësohen në nivelet e prodhimtarive të ndryshme, prej cilave dominon prodhimtaria e drurit dhe prodhimtaria bujqësore është njëra ndër prodhimtarive më të vogla, po që është kërkesë, domethënë e shoqërisë kosovare. Unë mendoj se ne si shtet duhet ta orientojmë në aspektin strategjik rritjen ekonomike dhe profesione që kanë ndikim në zhvillimin ekonomik, e që kjo është mangësi e madhe
sepse ende nuk e dim sakt se ka duhet të orientohet profesionet të mbështetur në nevojën për zhvillim ekonomik. Në kuadër të bisedas çka kam arrit me i ndëgju edhe me i kuptohet, ne duhet ta kemi të qarta si shoqënia dhe si sistemi i Kosovës se çka nënkupton trajnimi në aspektin formal në Kosovë, çka edukimi edhe çka arsimimi. Dhe këto të tri nocione e plotësojnë njëra tjetrën në kontekstin kosovar dhe shqiptar të folurit, por ne duhet ta kemi të qartë se kur flasim për arsimim të kuadrave, të njerëzve, ta kemi të qartë se po flasim për një strukturë formale ku njerëzit marrin arsimimin, shkollimin formal. Por nuk është e mjaftueshme sepse gjatë arsimimit njerëzit kanë nevojë për zhvillimin e aftësive tjera plotësuese që gjithashtu në shtet janë krijuar disa mekanizma që e përplotësojnë ta zëm një ekonomist, një jurist, një farmacist. Lejoni t'ju them se nëse flasim për punësimin, tradicionalisht arsimi i lartë në Kosovë ka përgatit njerëz për tregun e punës. Ka përgatit ekonomista, mjek, jurista, agronom, veterinar, ekonomist e të tjera, që është niveli akademik i përgatitjes së kuadrave dhe është niveli lartë i menaxhmentit. Nëse flasim për menaxhmentin e mesëm dhe përgatitjen e punëtorëve, atëherë flasim për shkollat profesionale ose nivelin e 5 të arsimimit që nxjerr menaxher të nivelit mesëm me shkaktësi specifike në fusha të ndryshme, tazëm, saldus të mirë, agronom të nivelit mesëm, blektor të mirë, etj. Dhe pse për mu mendoj është e rëndësishme me i pas të njohura opinioni publik të dy nivele, sepse mund t'i orientojnë programet, projektet në zhvillimin e kompetencave të atyre që ofrojnë këtë nivel, cilin do nivel të arsimimit. Pra, bëhet fjalë se nëse përgatisim mjek, ekonomist, cilat janë kompetencat e stafit akademik që duhet t'i shtojnë për t'i përgatitur punëtorët e këtyre profileve akademike për vendin e tyre të punës. Ta zëmë sot është e pamundur ta shohim një mjek pa shkallësi të teknologjisë e informimit, të kameras, që depërton të aparateve që bëjnë incizime ndryshme etj. Po gjithashtu këto shkallësi të stafit të mësimdhënësve në nivelet e 5 të arsimit profesional duhet të jenë të kapshme në mënyrë që ai me ditë me zbatu programin për cilën është i thirrur me realizu, lëndët mësimore për cilat është i thirrur me realizu. Dhe këtu vjen në shprehje trajnimi i stafit, trajnimi i vazhdueshëm, zhvillimi i vazhdueshëm profesional i stafeve në të gjitha nivelet, sepse kërkohen shkallësi të reja të shekullit 21, ndërsa në përqindjen më të madhe 80% e stafit akademik dhe stafit të mesëm shkollave profesionale janë të përgatitur me një koncept ndryshe për ta realizuar mësimdhënien. Dhe çështja e shkallësive të menduarit kritik, e shkallësive në IT, e leadershipit, pastaj bjen shumë në kërkesë në tregun e punës në Kosovë. Unë besoj se në ato kornizat e përgjithshme, çfarë do që po diskutohet, jemi aty, por ne nuk kemi mri si ministri dhe si qeveri t'i orientojmë këto kërkesa që po diskutohen, t'i shtyjmë më tutje, për shembull, ligji për profesionet e rregulluara, i cili është miratuar tash 3-4 vite, ende nuk është në fuqi,
dhe ende ballafaqohet me hartimin e udhëzimeve administrative që kishte me i orientu profesionet sakt mbi bazë të ligjit dhe legjislacionit sekondar që do ta funksionalizonte ligjin. Pse është kjo e rëndësishme? Sepse ligji rregullon praktikat profesionale. Është shumë bunë që një mjek, shembujt e mirë i kemi në mësuesi, në fushën e shëndetësisë, janë shumë mirë të rregulluara. Deri diku në fushën e drejtësisë, praktikat profesionale janë mirë të rregulluara, por jo edhe në arsimin e mesëm profesional ose vetë shkollat. Domethënë, nxënësi ka mundësi ta përfundoj krejt nivelin e 5, të 4 dhe të 5 pa bërë ndonjë praktikë profesionale, sepse, siç e thash në fillim, ajo komponenta e orientimit strategjik të shtetit në zhvillimin ekonomik përmes cilave profesione ende nuk është e qartë dhe nuk është e zhvilluar deri në fund. Çfarë pi ofron diaspora, po mendoj shtete tjera, studentëve, njerëzve tonë, nëse shkon me një kualifikim të mjekut, duke qenë brenda ministrisë, ne përcjellim të gjitha dokumentacionet që studentët dhe nxënësit kërkojnë për të punësuar në një vend të Bashkimit Evropian. Dhe çfarë kërkojnë ata? Kërkojnë një dokument valid nga Kosova se profesioni dhe diploma që nxënësi ose studenti ka marrë është valide në aspektin legal dhe ligjor dhe e marrin, ndërsa për me arsyetu atë diplom, nxënësit dhe studentët tonë, në cilin do shtet që shkojnë, ata futen në një program riaftësimi, qofshin mjek, qofshin architekt, çfarë do profili, qofshin kuzhinjer të nivelit 5 të arsimimit, u ofrohet, domethënë trajnim dhe aftësim për të arritur kompetencat për të cilat shteti përkatës i kërkon. Dhe kjo është ajo zbrastira që po e lidh, edhe besoj unë shumë në këtë, ne kemi shumë nevojë ta fuqizojmë lidhjen e kompetencës, të cilën duhet stafi akademik dhe arsimor me ofru, në mënyrë që tek nxënësit, studentët, të realizohet, domethënë, ajo për të cilën një program është akredituar. Lejoni t'ju them se procesi i akreditimit të programeve studimore të arsimit lartë kalon edhe kërkesën për lidhjen e programit me tregun e punës. Domethënë, nuk akreditohet programi nëse nuk dëshmohet se ky program është i lidhur me tregun e punës. Po çfarë po ndodh? Domethënë, aty e kemi atë thyrjen sepse realizimi i atij programi lëm për të dëshiruar. Kompetenca që duhet me i pas stafi akademik dhe arsimor lëm për të dëshiruar. Legalisht janë të dëshmuar se janë të përgatitur, por ata nuk i plotësojnë kërkesat dhe nevojat e nxënësve dhe studentëve. Dhe në këtë drejtim unë prapë i kthehem fillimit, besoj që shteti 2 minuta, falenderës, shteti duhet ta ketë të qartë aspektin strategjik të zhvillimit ekonomik, mbi çfarë baze të ekonomike po i orienton zhvillimin e vet, cilat janë profesionet. Ne po e shohim se teknologjia e informimit dhe sektori privat në këtë fushë ka një zhvillim më rëmend, shpejt, dinamik, sepse të rinjët nuk presin byrokrasinë, ndërsa aspekte tjera ekonomike kanë ndjecje të mëdha. Dhe në këtë kontekst, unë besoj që duhet i ofrohemi më shumë qeverisë, më shumë administrata e shtetit të ketë në ndikim në politikë bërësit, sepse vinë me prerje shpesh çdo një vit e gjys orientohen strategjikisht të politika dhe asnjëra nuk zhvillohet deri në fund. Unë ju falenderoj për mundësitë dhe këtu do të jem deri në fund nëse dikush ka ndonjë interes për diskutime dhe më të tjera. Faleminderit zonja Drita, sidomos mbasi të vazhdoni të rini me ne deri në fund, sepse mendoj që të ketë pyetje edhe në aspektin e rolit që ka
qeveria zëtën ministria në mënyrë specifike sa i përket këtyre politikave të arsimit edhe ndërlidhjes të tyre me zhvillimin ekonomik, me tregun e punës, mirë po edhe si e përmendet me të drejtë fuqizimi i lidhjes mes kompetencave edhe mësimit teorik, do thotë sepse nuk mjafton vetëm teoretikisht të jetë i përgatitur një person, po ato aftësitë shtesë të cilat i përmendi edhe Artana, ato që quhen tash soft skills ose aftësitë e buta. Okay, faleminderit. So, now we are moving to listen to Mrika Kotori. She's our next panelist. Mrika holds a PhD in economics from the Staffordshire University. Currently, she's the head of the economics department at the University of Pristina. She teaches economic courses. Her professional career spans teaching, writing, researching. She's an author of several published books, research papers, and consultancy. And of course, her work focuses on migration economics, development economics, education, SME development. But actually, what really sort of made an impression on me is that she has also served as a political advisor for a prime minister and also for one of the previous ministers. So Mrika has, if I can say, that sort of dual experience from the academia and from the public sector. So I'm really excited to hear from Mrika what she has to say about the subject. Mrika? Marta, thank you for this detailed presentation introduction. Yes, I do have this dual experience, and I'm quite well informed how difficult it is to actually implement public policies in practice and see the results of changes, the results of reform, because they usually take longer than we expect in reality. I have prepared the presentation in English, but I think I will switch to my mother tongue, if okay, fine. Po, lirisht, pa problem, si do që I ke më lehtë. Okej, faleminderit. Kështu, po filloj me trendet globale të migrimit, do të thellon pak në tek migrimi I punëtorëve në shkallësi të larta në kuadër të OECD-s, Organizatës për Zhvillim dhe Bashkëpunim Ekonomik, më pas do të kaloj te trendet e emigrimit të punëtorëve në shkallësi të larta në kuadër të Ballkanit Perëndimor dhe do të flas më pas pjesën e Kosovës, do ta ndërlidhi me disa nga publikimet e mia që kam bërë në fushën e emigracionit, ku kam trajtuar edhe prirjen apo planet për të emigruar, pastaj kam trajtuar planet për t'u kthyer në Kosovë, e po ashtu tash sfundi, publikimi I fundit ka qenë fushën e ndërlidhjes apo ndikimit të remitencave dhe emigrimit ose migracionit në tërësi në fillimin apo zhvillimin e bizneseve në vendin tonë në Kosovë. Edhe në fund do të jap disa rekomandime për politikë bërësit. Para, sipas Organizatës Botërore të Punës, vlerësohet se në vitin 2017 kanë qenë diku rreth 164 milion migrant punëtor. Pra këtu përfshihen edhe ata me shkallësi të larta edhe ata me shkallësi të ulta, po I kategorizoj në dy. Shumica e tyre gjithsesi rreth 50% e tyre, më falni shumica, por rreth 50% kanë emigruar kryesisht në Amerikën Veriore dhe në Evropën Perëndimore dhe atë veriore. Pra normal, kjo po e bëj potencoj këtë sepse në Evropën juglindore nuk është që ka pas ndonjë ardhje të migrantëve, po ato vende karakterizohen me ikje të popullatës. Në mesin e këtyre, sipas studimit të njëjtë, në mesin e këtyre emigrantëve punëtor, më pak se gjysma janë gra. Mirë, po kur flasim për gratë, po ndërlidhi tash me këtë studimin që është bërë nga CARE dhe të tjerët në kuadër të vendeve të OECD-s, këta kanë trajtuar pak më thellë dhe kanë analizuar aspektin e, domethënë kanë bërë krahasim mes punëtorëve me shkallësi të larta dhe atyre me shkallësi të ulta, e po ashtu edhe kanë analizuar pak më thellë edhe çështjen e gjinisë në mesin e emigrantëve punëtorë. Sipas këtyre, vlerësohet që në kuadër të vendeve të OECD-s,
Nga periudha 1990 deri gjatë periudhës 1990-2010, numri i emigranteve gra me shkallësi të larta është rrit për 152%, që i vjen në fakt numri i grave imigrante me shkallësi të larta që kanë punuar në vendet e OECD-s gjatë kësaj periudhe është rrit për 152%, që është shumë më e lartë si normë rritje se sa ajo në mesin e burrave të cilët kanë shkallësi të larta. Po ashtu, sipas këtij studimi që bazohet në dhënat e OECD-s për vitin 2016, thuhet se ka pas një rritje prej 130% në numrin e përgjithshëm të emigrantëve punëtor me shkallësi të larta. Ndërsa ky numër është rrit për vetëm 40% në mesin e imigrantëve punëtor me shkallësi të ulta. Pra vrehet trendi që kohën e fundit më të prekur nga migracioni ose migrimi janë punëtorët me shkallësi të larta. Dhe u përmend edhe më herët nga parafolësi që një prej arsyeve është thjesht gjendja ekonomike, papunësia e lartë, pra problemi për të gjetur një vend pune, problemi për të gjetur një vend pune me një pagë, po themi, po e quaj unë normale në thojza, diferencat e mëdha mes pagave për profesionin e njëjtë apo për shkallësi që i ke, paga mes dallimi në pagë mes Kosovës dhe vendeve po themi të BE-s, për shumë i lartë. Këto janë e vërtetë është që këto janë disa prej arsyeve kyçe pse këta emigrojnë. Mirë po, trendet e fundit tregojnë që nuk janë vetëm këta që ne i quajmë push factors apo faktorët shtytës, po një rol të madh pelujnë edhe faktorët tërheqës apo pull factors. Në kuadër të kësaj janë vetë këto vendet të cilat i pranojnë këta emigrantë. Pra janë Amerika Veriore, BE-ja e tjerë të cilat vende po bëjnë programe të veçanta për pranimin e emigrantëve të cilat kanë shkallësi të larta. I kemi programe të ndryshme, tash fundi kemi për shembull programin e Gjermanisë, e cila ka filluar me quhet më duket Blue Visa apo viza e kaltër, që është një lloj vize pune e veçantë për ata të cilët kanë shkallësi të larta. Pra nuk është më në kuadër trendeve, nuk është vetëm arsyeja që ne nuk ndihemi mirë në vendin tonë për shkak se si kemi kushte të mira e tjera, por po e shohim jashtë vendit tonë një mundësi të mirë për me ikë dhe me pas një vend pune më të mirë. Kuptohet, kushtet e punës, kultura e punës e tjera janë shumë më të mira se sa në Kosovë. Nuk është që po e them unë këtë, po është e dëshmuar në analiza të ndryshme edhe empirike. Pra këto në përgjithësi për nivelin, po e them kështu global, diçka që i kisha veçuar është po ashtu edhe sporti, sepse për shoqërinë në përgjithësi, jo vetëm ata që merren që janë pjesë e akademisë dhe merren me analiza empirike, për shembull në fushën e ekonomikës të migracionit, po për shoqërinë në tërësi, në përgjithësi, mës leti ikja e trurit vrehet në fushën e sportit. E kemi për shembull futbollin, e kemi Premier Ligën angleze, rreth 2/3 e lojtarëve janë të nacionaliteteve tjera, pra jo anglez, pastaj e keni Bundesligën gjermane, ku janë të përfaqësuara rreth 55 nacionalitete të ndryshme. Pra këtu vret shumë mirë ikja e talenteve nga vendet e ndryshme të cilat janë më pak të zhvilluara ekonomikisht. Edhe pse është vërtet që në kuadër të sportit ka ikje edhe nga një vend shumë i zhvilluar tek vendi tjetër i zhvilluar. Atë nuk po e them që domethënë edhe ajo ekziston dhe është vërtet. Po vazhdoj me Ballkanin Perëndimor, sipas një studimi që ka bërë Banka Botërore, i cili është i bazuar në dhënat e vitit 2017, thuhet që norma e emigrimit të punëtorëve me shkallësi të larta nga rajoni i Ballkanit Perëndimor është 6 herë më e lartë se sa norma e emigrimit të kësaj kategorie të punëtorëve në nivel global. Domethënë, në rajoni më i prekur nga emigrimi i punëtorëve me shkallësi të larta, në fakt i bie që të jetë Ballkani Perëndimor. Dhe mesin në këtë rajon e kemi edhe Kosovën. Dhe po ashtu thuhet që norma e ikjes është më e lartë, ose emigrimit, norma e emigrimit është më e lartë në mesin e grave, kur krahasohet me emigrimin e burrave që kanë shkallësi më të larta.
Pra gratë janë, trendet e fundit tregojnë që gratë me shkallësi të larta janë shumë të prekura nga emigrimi, kur flitet edhe në nivel global, po edhe në kuadër të rajonit të Ballkanit Perëndimor. Sa i përket trendeve në Kosovë, më duhet me cek që ka pas një ndryshim të thellë, strukturor, sa i përket karakteristikave të emigracionit për periudhën, me njerë kisha me thëmë pas luftës deri në vitin 2010 ose 2008-2010 dhe periudhën tani. Edhe ky ndryshim vjen kryesisht si rezultat i politikave të shteteve të huaja për të tërhequr punëtor me shkallësi të larta nga rajoni i Ballkanit Perëndimor, ku e kemi edhe Kosovën. Vlerësohet se diku rreth 400.000 persona janë konsiderohen si diaspora e Kosovës. Ky regjistrim është bën nga Ministria e Emigracionit në vitin 2013 dhe kemi pas një kampanjë cila është zhvilluar edhe kemi janë regjistruar gjithsej 400.000 persona. Mirë po, duhet thekë që ky është vetëm një vlerësim, ky numër mundet me qenë edhe më i lartë. Sepse është pak problem ti takojsh apo ti kontaktojsh të gjithë anëtarët e diasporës kosovare. Tu nuk po flas vetëm për diasporën kosovare shqiptare, por për të gjitha komunitetet që jetojnë në Kosovë, gjithsesi që e kanë priardhën nga Kosova, edhe jetojnë jashtë, më falni. Në bazë të analizave, është thënë gjithmonë që diku rreth është gjetur, diku rreth 1/3 e familjeve kosovare gjithë kanë pasur plane për të emigruar. Në kuadër të familjeve, pra ose një antar ose më shumë antar, kanë pas plane për të emigruar, dhe ne e dim që në periudhën më njëherë pas luftës, emigrimi kryesisht ka qenë ilegal, i jashtëligjshëm. Këtë rezultat apo këtë gjetur e kam nga punimet e mia shkencore që i kam bë, mirë po, edhe UNDP-a e ka pas në një prej Human Development Reports që e keni bë si UNDP, edhe ju keni marrë në përfundim ose keni gjetur që diku rreth 1/3 e të anketuarve kanë pasur plane për të emigruar. Mirë po, unë do të flas pak më vonë ose pak më poshtë, do të analizoj çështjen e asaj se a emigrojnë më shumë apo a kanë emigruar më shumë ata me shkallësi të larta apo jo. Dhe po du tani me dalë të kjo pjesa tjetër, apo periudha tjetër e emigrimit, e cila i ka do karakteristika tjera në dallim me pjesën e paravitit, po them ashtu 2010, po nuk më me bën një ndarje të plot në aspektin kohor. Kohën e fundit kemi vrejt dhe po e ndëgjojmë edhe në lajme, po e ndëgjojmë edhe në çfarqe shoqërore, që kemi një emigrim shumë të madh të punëtorëve të sektorit të shëndetësisë, mjekëve, infermierëve e tjera, por edhe në sektorin e inxhinierisë, gjithsesi inxhinierisë softverike. Kemi një numër shumë të madh të atyre që po emigrojnë. Dhe kjo tani nuk është vetëm rezultat i pakënaqësisë me vendin e punës, me pagën ose me ato që ne i quajmë fringe benefits, me benefitet në kuadër të vendit të punës, ku përfshihet edhe sigurimi shëndetësor dhe gjëra të tjera të ngjashme. Pra nuk është vetëm kjo arsyeja pse po emigrojnë. Arsyeja tjetër është edhe se është qenë një rrugë për migrim formal. Pra këtyne ju ka mundësu nga shtetet e Evropës Perëndimore një emigrim më i rregullt dhe në mënyrë ligjore. Pra kjo është dallimi kjo është një lloj dallimi në natyrën e emigracionit. Derisa më herët kemi pas kryesisht emigracion ilegal përmes bashkimit familjar e tjera, tani kemi të rregullt dhe të institucionalizuar. Dhe më duhet të them që edhe në këtë pjesë, edhe në kuadër të këtyre programeve të emigrimit, numri i grave që po emigrojnë është rritur jashtëzakonisht shumë. Sa i përket arsyeve pse emigrojnë, duhet edhe një çështje me ngrit këtu që ka të bëjë me përmbajtjen e pyetësorëve, të cilët përdoren për të realizuar anketat në terren, nuk po përfshihen arsye të ndryshme. Për shembull, raporti i Bankës Botërore, i bazuar në dhanat e vitit 2017, aty cekën arsye familjare, për edukim, për punësim e tjera.
Në Kroaci, për shembull, ka qenë më e gjerë lista e arsyeve që kanë mujt me izgjedh ata si arsye për emigrim, pra të anketuarit, dhe një prej arsyeve kyçe ka qenë korrupsioni, keqçeverisja në vende të tjera. Pra këto arsye nuk është që i kompaun në anketat që po realizohen në Kosovë kur vjen puna te analiza e emigracionit, aspekteve ndryshme të migracionit. Tash po i përmendi vetëm shkurt, edhe pse me siguri të gjithë ndëgjuesit ose pjesëmarrësit në këtë konferencë i dinë, vetëm shkurt shkarazi, po i shkoj konsekvencave, gjithsesi pasojave të emigrimit të punëtorëve me shkallësi të larta, e mandi këto po i ndërlidhi me publikimet, me të gjeturat e publikimeve të mia. Sa i përket anëve pozitive, ne të gjithë e diskutojmë, është ajo që quhet brain gain, apo përfitimi i trurit, dhe këtu përmendim kryesisht si faktor migracionin kthyes, apo return migration. Ata që kthehen, nuk po flas këtu për migracionin qarkor ende, po vetëm për migracionin kthyer. Ne e dim që një pjesë e madhe e kosovarëve që kanë jetuar jashtë janë kthyer përfundimisht në Kosovë, kanë filluar jetën këtu dhe vazhdojnë. Pra, këtë aspekt mund të kemi përfitim të trurit, sepse ata janë zhvilluar ose janë edukuar dhe janë zhvilluar në aspektin e karrierës jashtë vendit dhe të gjitha ato shkallësi kanë sjellë me veti në vend. Një efekt tjetër pozitiv është që e zbut tensionin në tregun e punës, sepse ne e dim, papunësia është jashtëzakonisht e lartë në Kosovë, prandaj një numër i atyre të papunëve, kur kanë shansë dhe i dalin jashtë shtetit, nënkupton që zbutet pak tensioni në tregun e punës. Element tjetër kyç për cilin flasim se për çdo ditë janë remitencat, po është e vërtet, kemi hyrje shumë të mëdha të remitencave në Kosovë. Zakonisht çdo vit kjo është sillur diku rreth 12-13-10% e GDP-s së Kosovës për vitin për të cilin bëhet analiza. Kur flasim, element tjetër përveç remitencave janë edhe tash remitencat janë ato që dërgon nga persona të cilët ende jetojnë jashtë. Mirë po, këta që kthehen me veti gjithmonë sjellin edhe kapital financiar. Përveç asaj që tham kapitalit human që janë zhvilluar jashtë vendit. Sjellin edhe kapitalin financiar dhe këtë e përdorin ndër të tjera, jo vetëm për konsum, është e vërtetë që edhe për konsum, po jo vetëm, e përdorin edhe për zhvillimin apo fillimin e bizneseve të ndryshme. Dhe bashkë me këtë kapitalin financiar, ata sjellin edhe kapital social. E këto janë gjithë ato rrjetet. Rika, më falë të ndërprese, e di që e kemi interesant temën, mirë po i kemi edhe 2 panelistë tjera, edhe e kemi Beratin që duhet të shkon, kështu që nëse kështë një mundë ndoshta ta përmbledhish, pasi në pjesën e pyetjeve mundemi të kthehemi pak më detajisht. Faleminderit. Vetëm. Po atëherë po e lë me këto vetëm shkurt edhe anët negative. Anët negative i përmendim edhe këto non-stop, janë brain drain, që është ikja e trurit, edhe është brain waste, që i vjen shkuarja huqe e trurit, sepse jo të gjithë ata me shkallësi të larta të Kosovës munden me i transferu diplomat dhe njohuritë e tyre në vendin ku emigrojnë dhe të punojnë, të bëjnë një punë që përshtatet me shkallësitë e tyre. Këto janë 2 prej çështjeve kyçe negative, po ashtu një ndikim negativ shumë të madh emigrimi i atyre me shkallësi të larta e ka edhe barrën fiskale, të cilën ja shkakton qeverisë së Kosovës për shkak se të ne sistemi arsimit është kryesisht është publik dhe po marrim një doktor për shembull, duhen 11 vite për të bërë doktor i specializuar. E mos flas tash për anën financiare që në fakt mbulohet kryesisht nga qeveria. Neve këto na kushtojnë, pra është edhe aspekti i barrës fiskale. Apo i përmendi të gjeturat e analizave të mia, Mrika, më fal se Berati i ka vetëm 15 minuta kohë, kështu që më duhet pasi 3 minuta, po i më përmendi këto dhe 2 minuta, please. 2 minuta. S'është problem, lutem.
Analiza që kam bë janë 3 lloje, pra prirja për të emigruar, kthimi i emigrimit, po ashtu e kemi edhe investimin në biznese. Te sa i përket prirjes për të ikur, po flas për danat vitit 2007 dhe danat vitit 2012, aty e gjetura është që në fakt ata me shkallësime të larta, me edukim më të lartë, kanë prirje më të vogël për të emigruar, dhe në anën tjetër, kur kanë bërë analizën e kthimit të emigrantëve, del që ata që kanë edukim më të lartë, pra shkallësime të larta, ata kanë prirje më të lartë për të kthyer në Kosovë. Pra çështja e brain drain për periudhën 2007 dhe 2012 nuk vlen shumë për Kosovën. Mirë, po thash edhe një herë, trendi i fundit tregon diçka tjetër, kështu që duhet në analiza të reja. Dhe sa i përket investimeve në biznese familjare, del që edhe migracioni, edhe remitencat kanë patur ndikim pozitiv në fillimin dhe zhvillimin e bizneseve në kuadër të familjeve kosovare. Këto janë analiza empirike që i kam bërë me danat vitit 2007 dhe vitit 2012. Pjesën e komandimeve nuk po e diskutoj. Mundemi ta kalojmë më vonë. Faleminderit Mrika. Berat, faleminderit për durimin. Tema është jashtëzakonisht, të mos them interesante, po fascinuese. Prandaj drejtët e me kam pak vështirë të ndërpres, sepse të gjithë jeni të ardhur me informata të jashtëzakonshme. Kështu që atëherë pa e zgjatë, të lutem, radha jote, të na tregosh për kanvështrimin prej sektorit privat sa i përket ose të gjeturave të raportit ose situatës në përgjithësi. Mi keni pjesë, ndoshta veç mullzove që ka me folë. Faleminderit për gjithat. Faleminderit. Po, lirisht, vazhdo, Berat. Po, atër ju falenderoj për ftesën për të qenë panelist në një ndër diskutimet më të rëndësishme, për cilat realisht ka nevojë shumë debati që zhvillohet rreth ekonomisë këto, duke ditë që Kosova e ka një llafaçuri qoftë në pjesën e viteve të 80, pastaj migrimit detyrueshëm nga okupimi dhe konflikti si dhe lufta e viteve 90. Dhe tani edhe në periudhën e pas luftës ka qenë detyrueshëm për shkak të gjendjes ekonomike dhe ky i fundit që ka qenë nxitur edhe kërkesa për fuqi punëtore në vende të ndryshme, sidomos të Evropës, dhe i cili realisht po na i merr disa prej profileve më të rëndësishme për cilat kemi investuar me vite, sidomos në pjesën e, siç e theksoi edhe profesoresha, në pjesën e shkencave mjekësore e shtyrë ose e gjeneruar nga investimet private, kryesisht duke rritje të investimeve të Berat, më falë, të lutem, direkte. si duket ke probleme me internetin, sepse nuk kemi të arrit të dëgjojmë mirë. Mos kemi nevojë që të aktivitet të pjesa e shërbimit. Ndajoni ta ndroj këtë. Të lutem, se ka edhe distortion edhe time lag, e që atë nuk dëgjohet mirë.
Berat? Okej, tash përsëri më duket je I lidhun. Është në rregull tash? Tash është shumë më mirë, po, faleminderit. Atëherë vazhdojmë. Isha duke folë për pjesën e nevojës për rritje ekonomike të qëndrueshme, e cila duhet me u bazu dhe në burime të qëndrueshme, siç janë investimet private dhe kryesisht investimet që vijnë nga jashtë. Dhe të njëjtën kohë për një adresim të pjesës së deficitit tregtar që Kosova e ka jashtëzakonisht si një ndër problemet kryesore ekonomike, duke synuar rritje të performancës së eksporteve. Dhe tash, një ndër problemet kryesore për me qenë konkurrues, qoftë me tërheqë investimet e huaja direkte, qoftë për me rritë eksportin, është edhe çështja e shkatësive. Nëse nismi prej një rregulli të pashkruar, mund të themi që në karakteristika demografike që ka Kosova, me një dominim të popullatës së re, do të ishte shumë fizibile, do të ishte shumë e arsyeshme investimi në shkatësi. Mirë, po problemi qëndron që kompanitë, po edhe në përgjithësi gjithë aktorët që janë përfshirë në këtë pjesën e investimeve për rritjen apo për përmirësimin e shkatësive, nuk shohin shumë motiv. Nuk shohin shumë motiv nga ky rrezik, pra që do të ketë migrim të fuqisë punëtore. Ne e kemi vrejt nga analizat tona dhe nga bisedat tona me kompanitë, me punëdhënësit më të mëdhenj në këtë vend, dhe cilët kanë potencial për investim në shkatësi, që nga koha kur diskutohet shumë për këto, për shembull, lejet e punës në Evropë, sidomos në tregun gjerman, apo që nga koha kur diskutohet për liberalizimin e vizave, kemi një demotivim të madh të fuqisë punëtore në këto kompani, në sektorin privat, një ulje të produktivitetit, I cili pastaj normalisht ndikon edhe në aftësinë konkurruese të ndërmarrjeve. Domethënë, shumica e punëtorëve në këto kompani e shohin punësimin aty si të përkohshëm. Domethënë, e shohin veten si në një vend pune të përkohshëm, gjithmonë duke prit mundësinë e radhës për të migruar. Pra, edhe pse fizikisht janë aty, ne themi si me thonë, me trup janë aty, po me mendje janë në Evropë. Kjo realisht është duke u paraqitur si një ndër problemet kryesore tash të kompanitë, dhe shumica këtyre kompanive tash kanë hezitime për të investuar në shkatësitë e punëtorëve, sepse e konsiderojnë që pjesa më e madhe e tyre potencialisht mundet me migru. Nëse I shohim domethënë analizat e fundit, e shohim që në pjesën më të madhe të kompanive, sidomos te sektori I prodhimit, rreth 50%, domethënë që përputhet edhe nga çka është prezantuar nga ana juaj, rreth 50% e punëtorëve kanë lëshuar vendet e punës në këto kompani dhe kanë migruar jashtë vendit. Çka është më shqetësuese është që në një pjesë të madhe të këtyre kompanive paga mesatare ka qenë jo më e ulët se 500 euro, domethënë që është dikon dukshëm mbi mesatare në pagës mesatare në Kosovë. Edhe pjesa më e madhe e këtyre kompanive, domethënë rreth 60% e këtyre kompanive konsiderojnë që kjo prirja për migrim dhe shkatësitë, domethënë mungesa shkatësive të fuqisë punëtore janë ndër problemet kryesore të aftësisë konkurruese të këtyre kompanive. Siç e thash, sektori prodhimit, domethënë sektor ku ne do të duhej të kishim shumë më shumë investime dhe do të duhej të kishim shumë më shumë punësim, është më I prekur nga prirja për migrim apo nga migrimi që ka ndodhur në kompanitë të këtij sektori në vitet e fundit, sidomos në 3 vitet e fundit. Kështu që realisht duke pa që një ndër aftësitë, më mirë me thonë një ndër përparësitë kryesore të ekonomisë tonë do duhet të ishte fuqia punëtore për shkak të moshës, për shkak të demografisë që kemi. Në anën tjetër, kjo po bëhet edhe pengesa kryesore momentalisht për zhvillimin e shumë kompanive në vend. Dhe arsyet veç u thanë, u theksun, u potencun, u analizun,
Ne duhet me bësh shumë ma shumë që synojmë spaku këtë pjesën e trunit, këtë pjesën e këtyre aftësive që janë një shkallë më të lartë, të motivojmë të mbajmë brenda, po të njëjtën kohë të mos anashkalojmë edhe sidomos pjesën e shkallësive që lidhen me sektorin e prodhimit, me sektorin bujqësor, por edhe me sektorin e shërbimeve. Tash normalisht një ndër arsyet mund të jetë edhe pjesa e kushteve të punës, qëndrueshmëria e kontratave, mirë po ka dhe shumë arsye tjera për cilat ne kemi ngritë zërin vazhdimisht dhe mes tjerash më duket që të kësaj Artania në pjesën e vet, një ndër arsyet kryesore që bëjnë sektorin privat jo atraktiv, nuk lidhet drejt për drejt vetëm me kontratat apo me kushtet e punës, por lidhet edhe me një konkurrencë paradoksale që ne kemi si sektor privat nga ana sektorit publik. Rritja e pagave në sektorin publik ka kriju realisht vetëm dy alternativa për punësim që i shohin trit. Këtë mund ta them edhe me plot kompetencë edhe nga puna ime në universitet. Trit sot i shohin vetëm dy alternativa të punësimit të qëndrueshëm, ose sektorin publik, ose ikjen jashtë vendit. Dhe kjo ndër vite po na shkakton shumë probleme me nxit apo me atraktu fuqi punëtore të kualifikuar në sektorin privat. Prandaj besoj që tash këtu ka rol edhe pjesa e politikave, apo më mirë me thonë pjesa e politikave që lidhen me sektorin publik edhe me pagat në sektorin publik, në mënyrë që të mos na krijohet atë një konkurrencë e cila realisht na bën shumë dëm në pjesën e aftësisë konkurruese të sektorit privat. Unë kaq për pjesën time. Faleminderit Berat, edhe më vjen mirë që në një farë forme prezentimi ose diskutimi më rikës u lidh shumë mirë edhe me prezentimin tanë, se në një farë forme keni informata si në aspektin akademik, si prej sektorit privat të cilat e mbështesin njëna tjetrën, edhe kjo çështja e migrimit, sepse ndoshta ende në Kosovë mendojmë për njerëzit që migrojnë si njerëz me aftësi të thosh të ulta ose ma të kufizume profesionale, mirë po jemi të e pa që kjo zatën nuk është e vërtet. Nëse ka pyetje në këtë pjesë, nuk e dia ka panelist tjerë, pas meje, po nëse ka pyetje me dëshirë. E kemi edhe një, po zatën çka me Amerikën, unë duhet më pyes andaj, ju falenderoj, edhe shpresoj që do të kemi edhe bashkëpunime tjera antarë. Patjetër se shoh që është një fushë e cila duhet të diskutohet pak më gjerësisht, pak më thellësisht, ku ndoshta fokusohemi në një temë specifike, do thotë çështja e sektorit privat, e arsimit e tjerë dhe lidhshmëria, sepse e di që sot është pak më condensed, më compressed krejt takimi. Berat, faleminderit shumë edhe për durimin, edhe dëgjohemi përsëri atëherë. Ty të përshëndesim, ne vazhdojmë më tutje. Suksese në diskutimet e juaja. Faleminderit. So as I was saying, some of the issues that are coming through during this very brief, very condensed discussion is the fact that perhaps we also need to rethink what do we understand by migration and the labor force that actually migrates. Because what we are seeing is a shift in the skills level and education level of people who are actually migrating or emigrating. And that obviously, when you deal with the concept of brain drain, actually that has far longer lasting repercussions for the economic development of Kosovo, rather than if we were looking at the emigration or migration of let's say manual or semi-skilled labor. So as I said earlier, I think we need to have a few more of these discussions when we actually touch a little bit, or we go more in depth in some of these elements, because of course within an hour and a half we can't actually even begin to address all the issues. So very conscious of the time, and thank you very much all for your patience, I would like to present our next panelist, and that is Dr. Peter Middlebrook.
He is the CEO of Geopolicity Incorporated. It's an international consulting group, and he also heads the Dignity Designed and Delivered Incorporated, which is a company which works in sort of humanitarian space, providing sort of innovative approaches. Peter is also a former World Bank, EU and UK official and growth economist, and he has provided advice to more than 40 countries on complex economic reforms toward modernization. So I'm very happy to have Peter here today. So Peter, without sort of further ado, I think I did a good presentation for you. Please, let's continue with sort of what your thoughts are on the subject. Thank you very much indeed. Can I check that you can hear me first? Absolutely, loud and clear. That's great. First of all, thank you. Congratulations to everyone, I think, for the pioneering work that you are doing, and also the report, which I find very rich in detail. As you know, dialogue is critical. And in this context, I'm delighted, although I'm aware we're short of time, but to share with you some of my insights and ideas based on my own experience of being a public sector regulator, but also a private sector operator, because they're very, very different skill sets. So before I kick off, I'd like to bear in mind again that I'm going to balance this between my kind of former public sector employee sort of brain, but also in the fact that I'm a business operator, and there is a disconnect there. I would describe the current public sector approach to resolving the skills gap is overly simplified and failing. And as evidence for that, I think we have 30% youth unemployment in Spain, an advanced economy, and pockets of youth unemployment of 40 to 60% in many other economies, perhaps in part in Kosovo, but also in other economies such as Egypt. What I'd like to do, and I realize I'm fairly short of time, is provide you a balance between that kind of public sector, public policy piece, and actually operating a business in the real world. Each economy faces very similar challenges, and every country is trying to diversify. They're trying to boost exports. They're also trying to encourage internal domestic growth for import substitution, which improves the terms of trade. In all countries that we work in, the private sector is seen as the engine of growth. In other words, the employer of first resort, and perhaps even last resort. However, many of the structural reforms that we see, and I think this is true of Kosovo, are not necessarily easy to identify. And many of these reforms would take years to be put in place, certainly if one was to adopt what is called a business as usual, slightly incremental approach. In this world, and as we transition towards the fourth industrial revolution, which is what's going on at the moment, the idea is not this business as usual approach, but it's really to have a set of accelerated reforms. And these are often built around what we call the regulatory guillotine. In other words, not sequentially over many years, restructuring regulations that may outcompete the private sector, but in one moment, issuing a new slew of reforms that create a level playing field for domestic investors, but also for foreign direct investors. And some of the more advanced economies, South Korea as a good example, Singapore, Dubai more recently, and some of the others historically have been very, very good in accelerating that reform process. What I want to say, which is critical here, is in essence, economic development is a marriage. It's a marriage between partners. You have public partners, public officials, in this case, for example, including the Kosovo Employment Agency, parastatal structures, the state-owned enterprises, of which be aware that they crowd out private capital. The private sector, which is both domestic and foreign direct investment, and these are both brownfield existing investments that might be moved forward, or greenfield investment, new money which is flowing in, and the consumer. That is the marriage of relationships. And this marriage is fundamentally based on dialogue, on exchange, on clearly defined roles, and the balance between risks and rewards. And for many private sector operators, I know myself, if the risks are too high, we simply will not invest, even if there's an opportunity. So this, I think, is described by my colleague from USA. This kind of economic ecosystem is established very much around a rule-based transactions. Okay, these are rule-based transactions between these various parties themselves. But an advanced economy has many moving parts. You can't just talk about the skills gap, because you won't resolve the problems
related to that just by coming in at that level. So I would see a number of different gaps in the Kosovo case. And I believe these would be important to dialogue and perhaps to building on the research that you've done, but some future research too. There's a skills gap, including the public sector. And last year, on many public platforms that I was involved with, facilitating workshops with many hundreds of officials, I would say less than 1% of public officials have any private sector experience at all. So the public sector has a skills gap because they do not understand how the private sector works. So that's the skills gap within the private sector vis-a-vis the market and within the public sector in terms of the way they regulate. There's also a gap in economic opportunity. If people are leaving, 800,000 people are leaving to work in advanced economies in Germany and Switzerland, it's not just a skills gap, it's an economic opportunity gap, which is probably also have what I would call the third gap, which is a disparity between wages, between what the public and private sector pay, and also what private operators can offer compared to other market opportunities within a free market of Europe. There are also other gaps which I won't talk about related to experience and perhaps even to aptitude and motivational gaps. So closing the skills gaps is important, but it's probably insufficient by itself, and it needs to be very closely linked to this wider approach. In thinking about skills, I think we also need to differentiate, and this is very, very important, is to differentiate not just between do we want doctors and nurses and IT people, but are we training employees, the self-employed, or business owners, or investors? Because without business owners and investors and those skill sets, we will not provide jobs for the employees and the self-employed. So you have to think about it from that point of view. I'm an investor in businesses. We've just put 5 million into our new business. We're a relatively small company, but I run a different software. I think fundamentally different than an employee, but we all need to work together. So we need to differentiate between those elements, I believe as well. I realize time is short, so I'm going to just kind of drill down on, I think, what are some emerging issues for Kosovo, for what we might call brand Kosovo. And the most successful economies have said, what is our comparative advantage? You know, that might be geographical, structural reasons. Having a diaspora is also an advantage, for example. And what is the competitive advantage? What is it we do on a cost efficiency better more than anybody else, which allows us to export goods of a higher quality at a lower price? And that's about transactional economics as well. Brain drain, as you know, really is market forces working. It's people moving because there are more opportunities abroad. So creating economic opportunity in Kosovo is something that the private sector can work on, but is very much a dialogue process with the public sector who regulate the economic mainframe. They also create the incentives, and they also put in place what we call the signaling effect of a government public policy that is increasingly more progressive, that gives private sector and the investors a feeling that they are investing long-term into a market where the rates of return will be rewarding in that sense. So, you know, what does all this mean? And again, I'm keeping this fairly short because I know a lot of the dialogue between public and private sector has often been a kind of industry-university collaboration. And if you look at Germany, or the US and the models around this, for example, you see that we're heavily focused on science, technology, engineering, and mathematics, what we call STEM fields, for example. But as we get into new economies, highly digitized, highly automated, with agile management systems, again, the nature of that dialogue is changing rapidly. And, you know, there is a disconnect there too, because colleges and universities, they often think they're adequately preparing students for the workforce, but it's not true. I can tell you as a private sector business, every single person we bring in outside of an accounting function or a perfunctory function, you know, administration, needs to be trained and reskilled internally, even if they have masters and they have PhDs. On the other side, entrepreneurs need a space in the market and an enabling environment that encourage investment and risk-taking. So you have to think about the public sector, the role in public policy making, probably lots of work in there on parastatals to make sure you're not crowding out the business space. You have to differentiate between who are going to be employees, self-employed operators, business operators, and investors. And you need to create the space for entrepreneurs who believe that brand Kosovo is a place to base their business, to transact their services for the domestic market, but also perhaps using it as a springboard for wider exports into Europe
or further afield. So what key steps would we take? And again, I realize we're very short of time, so I've condensed some of this discussion. So the first thing I think would be to say for the government, what are Kosovo's competitive cost efficiency advantages? And what are the comparative advantages? What is brand Kosovo? Is it technology based? Is it a startup based like Israel? Is it an innovation hub? Is it a trade hub? What is that? And how do we invest against that? Then we have to ask ourselves as part of this government dialogue, and I think this is very important for entities such as the UN system, if the public sector does not know how the private sector works generally, and the private sector does not understand how the public sector works, how do we create forums, platforms, not short-term, not one-off, but permanent, that allows dialogue on how to create this space for private domestic capital for entrepreneurs, and also allows the government to regulate not in this incremental way, but actually in an accelerated way with substantial regulatory, often deregulation, getting the government out of private sector business. And how also do you ring fence? I think Germany was the first country with free markets or special economic zones. There's a whole basket of measures out there. One thing I would say as an investor here, we can incorporate anywhere. Our first job is not to say we're going to incorporate in Kosovo. We ask ourselves, why would we incorporate in Kosovo? What's the regulatory regime? What's the tax burden? What are the wage costs? What are the skills available on the market? And all those other elements which are going to be part of this ecosystems approach, which is there. At the heart of this, and then I think I will probably close my comments, national workforce planning for both the private sector and public sector is critical. And workforce planning for the existing structure of the economy, but importantly now as a kind of post-COVID-19 world, for the envisioned future economy. What economy do we want to build? Look at what Dubai did. Dubai has lots of challenges, but they were not unsighted on thinking 5, 10, 15 years and investing ahead into that space. And national workforce planning is something that needs to be done. And it can also link, which is part of the UN agenda, making sure you target those who are being left behind, women, the youth unemployment, and so forth. I would close, there are many other recommendations I would bring, but I would close with one thing which I think is important. There's a huge push in advanced economies towards internships and apprenticeship programs, and there's some large corporations. So what I see is establishing a national platform that includes large corporates, but some of the small private sectors who will have their own vested interest to work with education institutions and with the public sector themselves to identify the growth sectors, identify what the impediments to growth are in terms of some of the gaps that I've identified, and then almost to put a roadmap together and drill down on those. And some of the most advanced economies, of which Kosovo sits on the border of them, would be very, very capable enablers of such an approach. I have other things to add, but I'm short of time, and with that I would close. Peter, thank you ever so much. I was really trying to type very fast on this one so I could capture some of the elements that you raised. Very thankful for your participation, and thank you very much for staying with us right till the end. As I said also to Berati, the subject is absolutely fascinating. Therefore, we also had a number of panelists. All of you are experts, and we wanted to hear from everybody. So perhaps the time allocation was a little bit, well, could have been better, let's put it that way. But again, listening to you, I actually see that we do have a need, and there is also an opportunity for all of us to get together in a slightly different forum, in slightly perhaps different format, and then just focus on some of the elements that you mentioned, and then have that in-depth dialogue to see how things can be built back better for Kosovo, and what would that mean from the policy level, from the private sector, from the educational sector as well. So Peter, thank you once again. It was really brilliant. I would like now to open the floor, and Peter, if you do need to leave, then please, by all means. I'm happy to stay. I'm happy to stay. Okay. Oh, well, thank you very much. All right. So that's brilliant, because I'd like to open now the space for questions, for any comments, any observations, or initial thoughts from any of the participants. So please either raise your hand, type a question,
or if you can unmute. Okay, I see Mr. Marian Dema. Okay, Zoti Marian? Yes, yes. Can you hear me? Yes. So, hi, everybody. I'm going to switch in Albanian because most of participants are Albanian, so maybe it's going to be easier for them and, of course, for me. Unë jam rektor Universitetit Prishtinës. Universiteti Prishtinës Hasan Prishtina, gjithë dini që është universiteti më i vjetër, është universiteti më i madh, po me më shumë ndikim në Kosovë. Prandaj, me të marrë të drejtimi këtij universiteti, kam pas parasysh se ku do të jetë universiteti pas 4 vitesh. Çfarë produkti do të përgatisim? Dhe natyrisht, njëri ndër shqetësimet tona ka qenë që ta përgatisim universitetin me qenë në funksion të komunitetit, të adresoj dhe të merret me të gjitha çështjet që e preokupojnë komunitetin, që natyrisht një çështje është edhe emigrimi dhe tregu i punës. Prandaj në këtë drejtim është dashur të përpilohet një plan strategjik që të bëj fillimisht ndryshime në universitet, ta kthej universitetin nga një universitet që ka qenë më tepër i orientuar ka universitet teorik, ku studentët janë orientuar më tepër në pas diploma, në një universitet i cili do të jetë i orientuar ka biznesi, ka tregu i punës, nëse mund ta shprehi kështu, të kalojmë për një modi që ka qenë kultura jona e pritjes për një vend pune në një mod të krijimit të një vendi të punës. Pra në këtë aspekt kemi bërë shumë reforma në programe studimore, kemi hap shumë qendra, shumë zyre, me anë të cilat kemi dashur që t'i ndërtojmë shkasitë e studentëve, sepse po jetojmë në kohën e informacionit, ku njohuritë munden në Google brenda minuta, ndoshta sekonda të gjej mirë, po shkasitë nuk mund të krijohen me njëherë në mënyrë që studentët tanë të përgatiten që t'jenë inovativ në këtë aspekt. I kemi themelu 2 qendrat e inovacionit, shumë qendra tjera, që të kenë ide, që të jenë gjendje të adresojnë të gjitha çështjet. Në këtë aspekt kemi bërë një komunikim shumë të mirë me kompanitë, se ideja ka qenë me kompani private dhe publike që studentët tanë të përgatiten për tregun e punës, që studentët tanë mos të shiqojnë vetëm rrugë të largimit, por shiqojnë rrugë të krijimit, të bashkëpunimit me sektorin privat, i cili natyrisht që ka nevojë për ekspert, për të diplomuar të përgatitur. Gjithsesi që programet studimore i kemi përshtat tregut. Në të gjitha fakultetet kemi kriju trupa këshillëdhënëse, të cilat janë të përbërë prej ekspertëve që kanë pas suksese në ekonomi e në fusha tjera. Që mos me zgjatë më tepër, ideja e jonë dhe universitetit është një ide gjithëpërfshirëse që të bëjë ndryshimi i madh në veçanti në mentalitetin tonë, sepse këtu në Kosovë fatkeqësisht çdo gjë punohet për formë, jo në përmbajtje. Ideja dhe përkushtimi i Universitetit Prishtinës ka qenë që të kalohet në gjithëpërfshirje, të kalohet në jo vetëm që deri tash u fol më shumë të në identifikim probleme, por në gjetjen e zgjidhjeve, të krijohen sisteme të qëndrueshme, funksionale, që do t'i adresojnë këto çështje, se siç janë një gjë do të më ditë. Ne kemi bërë gjitha këto ndryshime, gjitha këto reforma që ndoshta duhen me ditërat i përmendi, po këto janë procese, mirë, po megjithatë, nëse nuk e bëjmë hapin e parë, nuk mund ta bëjmë hapin e 100, prandaj kërkoj prej gjithëve që të kalojmë më tepër në çështje praktike që vërtet ta ndihmojmë për zgjidhjen e këtyre çështjeve, që për mua megjithatë është një çështje që e keni ngritur shumë me rëndësi. Faleminderit, provova me qenë sa më i shkurtër sa zgjata pak, po megjithatë faleminderit për vëmendjen. Faleminderit zoni Marian. A kemi pyetje tjera? Do we have any comments? Does anyone want to reflect on what we heard today?
at all? I know it's been 2 hours and 6 minutes exactly, but for me at least, it's felt much shorter. I have to say, I find, as I keep mentioning, I find the subject fascinating because it's not just about us and it's not just about now, it's about the future of Kosovo, it's the future of our children, of the people who live here. And the world is changing so rapidly that perhaps because we are also caught in our own issues, let's put it that way, perhaps we don't necessarily see what is happening out there in the world and how that is going to affect us in both the short and in the long run. If there are no comments, if nobody wants to take the word, then anyone? Sorry, because I cannot see. Zotni Bujar, po, lirish, më fali se nuk I shoh gjithmonë këto porositë këtu. Po, okay, urna. Unë po provoj shumë shkurt po dalë vetëm temë direkt, po përshëndes gjithë panelistët, vërtet ke një temë fantastike që I ka mungu Kosovës gjatë. Mime dhe një qasje shumë e thellë, definitivisht koha shumë e shkurtë dhe shpresoj që do të vazhdoni me një takim të gjashtë. Unë vetëm dhe të shtoj disa çështje shumë shkurtë lidhur me qasjen. Ndoshta qasja në Kosovë është qasje e parcializuar. Unë deri tash nuk kam pa një pikturë gjenerale, një puzzle. Kemi qeverinë e cila ishte deshtë shumë me të simbolizuar këtë veprimet, aktivitetet, e kemi ekonomia që është pothuajse vetmuar në veprimtari dhe kemi arsimin që tash me komponentën edhe private, po ashtu është në mënyrë vetmuar dhe pra ashtu siç ka marrë mendja, duke mos pas informata të mjaftueshme në treg. Prandaj unë po shoh këtë një stuj jashtëzakonisht rëndësishme dhe mendoj që ta një zhvillim më thellë të kësaj çështje. Ndoshta si rekomandim mendova me nxjerr për këtë. Përshëndes shumë edhe zonjën Kadio që I dha disa stana që mundesha të them, edhe zoti Arben Pashtu me raportin e vet. Një qasje, jam arkitekt me background dhe kisha quajtur një qasje katëdimensionale, një shtrirje në kohë dhe në hapësirë. Një sistem dinamik që I përshtatet, tha parafojësja emrin një për lifelong learning, një sistem që është responsive edhe ndërlidhen të gjitha këto komponente që përmendëm përpara. Po ashtu një përvojë ka motshme, shumë motshme, kur kam qenë fëmijë, ka qenë ai mobiliteti I fuqisë punëtore, kur ish Jugosllavia e dërgoi ke punëtorë Libi dhe prej Libisë u ktheshin mbrapa, ajo përmendet dikush prej polësve këtu sot. Me kriju mundësi Kosova që lëvizja e ekspertëve jetë në dy drejtimshme, jo të shkojnë të besin atje, po të krijojnë shërbime, të japin shërbime edhe të cilat mandej mundën me mundësu edhe me u nëpërmjet remitencës kthehet diçka te buxheti I Kosovës, por edhe forma tjera të përfitimit. Është edhe në mënyrë. Por fokusi derta me qitë në përvojën tonë të fundit që na ndodhe me koronavirusin, edhe me punën në distancë. Unë mendoj që një perspektivë e mirë kishte më qenë për të rinjtë kosovar që të stimulohen profesionet që mundën shërbime të jepen prej distancës. Në Kosovë unë po shoh gjithandej zyre një farë shërbime outsourced prej distancë, prej Kosovë ku po jepen shërbime edhe në profesionet e arkitekturës, edhe profesionet e teknologjisë, edhe profesionet tjera apo të tjera, natyrisht infermieria e sportit, gjëra të tjera që mundën distancë, por shumë punë mundën në këtë distancë, ndoshta ndërtimi I bizneseve të ashme kishte me qenë edhe nga drejtare. Unë kaq deshta me thonë, po vje keq pak me të kohë, tjera disa gjëra tjera, po shpresoj që ta do të kemi mundësi
kontribut më të madh i falenderoj të gjithë parafolësit. Vërtet kanë secila temë për mua interesante dhe isha kënaqësi e dëgjuar të gjithë. Faleminderit zoni Bujar. E di se I kam betë Mrikës pak borxh. Mrika, a je ende e kyçur? A I kemi Mrikën apo ndoshta është shkëputë? Në rregull. Can I just say something? Sure. Can I just... Yes, go ahead, Mike. Joshua, sorry. I'm also fascinated by this for many reasons. And while I'm new to Kosovo, I've quickly come up to speed on the challenges. And I think that USAID is well positioned in the next 5 years to work quite heavily in education reform and the labor issues with regard to workforce. I would like to encourage this group to meet again and talk openly about how we can work together as a donor community, supporting each other both on the academic reform side and on the labor and private sector engagement side, and how to approach the new government with ideas in co-creation for what could really amount to be a transformational set of interventions that can propel Kosovo into this new, what we call Industry 4.0 or 21st century economy. So I would just like to encourage the conversation to not end here, but to utilize this great analysis and work together to start discussing ways to implement solutions. So often we diagnose the problems and then we go about our way. But I think developing solutions together as a group, as this virtual group could be a great idea going forward to start cementing some of these ideas to implementable solutions. So thank you so much. Thank you, Josh. It's that's very encouraging. Okay, unfortunately, it seems that Mrika had to disconnect, so I'll have a separate discussion with her. But actually, the comments and the findings and the recommendation from the panelists are far too many to actually try and list all of them. But perhaps I can talk about, very briefly mention one or two from each of the panelists. I start with Peter as the last one. Peter has really making the case for dialogue. Okay, things cannot happen in isolation. We need to look at structural issues and let us not oversimplify the situation, because there are different sort of layers and depths of the areas that we need to look at. So that tripartite, four-partite cooperation between the education sector, the public sector, the private sector, and there was something else there, another sector that I didn't manage to catch. Going back to Mrika's presentation, I was absolutely fascinated by the findings that the Western Balkans immigration and migration is 6 times higher than the global level. Now that really says a lot. It is alarming as well, I think, for the long-term prospect. I also find very fascinating that actually women, highly skilled and educated women, are making the bulk of this brain drain or out-migration. And it's very important to look into that and see why that is the case, because as Mrika said, there is a slightly different questioning in Kosovo and slightly different one in Croatia, and actually understanding these reasons would be very important when designing policies which include a sort of positive discrimination for women to join the labor workforce, as Artana mentioned right at the beginning.
We have Ms. Drita Kadriou. She made a note that there is a need for certain clarifications in the concepts that we use, in how we are educating youngsters, the need to improve the professional aspect and sort of linking between practical experience and also theoretical part of it. Artana, who started it all off, made a point to stress the need for soft skills as one of the areas that is highly required in the modern sort of labor market. So it's, and the fact that there is this, at least in Kosovo, there is this group of overskilled and underskilled individual citizens, and that structural unemployment should not be taken at face value because there are a lot of other issues which affect. So it's not just the salary, but it's also the fringe benefits, and it's how you approach and what you offer to prospective employees. And just a slight repetition to what Artana said, gender equality is very important in the labor force, requiring a cultural and societal overhaul. So this is one of the long-term prospects, but now I think more than ever we have that opportunity, as Maria said, to build back better, as Peter said, to have this sort of green growth approach and simply just be better at what we are doing. So hopefully I was able to capture some of the key points from all the presenters. Very great thanks to the participants. Thank you to everybody who stayed with us right until the end. And I think, yes, the duration of this event, I think also indicates that, yes, we should meet again. We should meet again soon. Joshua, the team, Arbeni, and actually really would like to thank Arben Chirizi, the project manager, and Alisa Hassani, who is the statistician, Fatmiri and Amiri, our IT colleagues, experts who made this happen, but also the translators. I know it has not been easy for either of you, so thank you very much, both Bukuria and Fatri. So have a phenomenal week, and hopefully we'll speak to each other relatively soon on this and other subjects. Take care. Thank you, everybody. Bye. Thank you so much. And thanks to Josh, yes. And yeah, almost forgot. I'm sorry, Josh, because yes, thanks to Arben, because he's been excellent in this one. He's kind of been the driving force and has pushed us a little bit more. But yeah, I mean, the cooperation would not have happened without the cooperation with USAID, and that sort of for us, it's a given. So we look forward. Thank you. And there you are, Arben. I can see you now. Thank you to Arba Garani from USAID to manage. Yeah. Yeah, I also want to say special thanks to USAID. I realized I forgot to mention that, the most important thing in the beginning of my remarks. This is actually the last product of the current phase of Public Pulse. So I think it's a great way to wrap up this phase. I hope to be able to continue. And I think, just a very quick comment on, I think this is what we heard from Dea, our UN colleague, and others, that, this is really should just be the beginning of a continuous partnership and dialogue. And at UNDP, we're definitely committed to provide the platform for the discussion to move forward and to convene in the spirit of building back better. Yes. So thank you. Thank you. Next time I will stick to the time allotted. Today was not that brilliant. Okay, faleminderit shumë të gjithëve për pjesëmarrje, për kontribut. Edhe shpresoj të dëgjohemi së shpejti në të ardhmen e afërt. U dëshiroj një javë të shkëlqyeshme të gjithëve. Mirupafshim. Faleminderit. Ciao, thank you, Marta. Ciao.